Komisioni i Pavarur i Kualifikimit ka shkarkuar nga detyra prokurorin e Tiranës Alket Mersini. Vendimi mban firmën e gjyqtarëve Tleva Çiftja, Pamela Qirko, Gjensi Lapine, trup e cila përfundoi procesin e rivlerësimit për prokurorin në tre kritere. Mersini ka çeduar te kalimi në siti pasurisë së tij ku janë vërejtur pasaktësitë e deklarimit të burimeve të krijimit të saj. Në seancën dëgjimore të zhvilluar më herët, komisioni gjeti se prokurori Mersini nuk ka paguar tatimin mbi të ardhurat për shumën prej 8.5 milion lekë të apartamentit që kishte shitur në Elbasan. Dhe për pasoi, kjo shumë nuk është përfshirë në analizën financiare për blerjen e banesës në Tiranë. Për këtë vetë prokurori argumentoi në seancën dëgjimore se nuk zotronte pronë në vitin e 2011 apartament në Elbasan dhe se në këtë periudhë nuk parashikoi në ligj që të paguaj tatim mbi të ardhurat e përfituara nga shitja një të drejtë reale, por vetëm të ardhurat e shitjes një prone. Alket Mersini është prokurori që kishte nën hetim dosjet e dëmtimeve nga tërmeti 26 nëntorit dhe atë të falsifikimit të biletave të urbanëve dhe aboneve. KPK këtë të mërkur ka konfirmuar në detyrë prokurorin apelit të Durrësit, Mujsi Duda.